4 deputet nga lista e lëvizjes socialiste për integrimi ushtuan sot Parlamentit të Shqipërisë. Të katër politikanët, Zun Kariget, Kuderi Dje Uleshin, deputetët demokratë, kryen ceremoninë e betimit, duke shënuar rastin e parë të thyerjes së vendimit politik të opozitës. Betohem. Urime. Vetë Kryeministri Edi Rama qëndroi në seancë vetëm 30 minuta për shkak të një vizite në Itali, e këtë kohë shfrytëzoi për të përsëritur apelin për dialog me opozitën, por me një kusht. Ne jemi gati të dialogojmë për gjithçka, por ne nuk jemi gati dhe s'do jemi asnjëherë gati të negociojmë rregullat themelore që bëjnë ndryshimin mes këtij sistemi, ku njerëzit zgjedhin dhe të zgjedhurit respektojnë mandatet që ju japin njerëzit. E ndërsa ka theksuar se zgjedhjet e përgjithshme do të mbahen në vitin 2021, me të njëjtën vendosmëri Rama ka vënë duke se zgjedhjet për bashkitë janë në 30 qershor. Dhe ajo që ne na takon është që t'i marrim të gjitha bashkitë, komplet, të gjitha, që t'u japim mundësi njerëzve edhe në Kukës, edhe në Shkodër, edhe në Tropoj po të doni, që më në fund të qeverisën nga njerëz normal. Rama ka paralajmëruar se me deputetët e rinj të opozitës do të miratoj reformën elektorale. Me opozitën e re këtu në parlament, ne do të qëmë përpara reformën zgjedhore, sa për dijeni. Ne nuk do shkojmë në Bruxell në qershor dhe t'ju themi që na falni, nuk e bëm dot këtë, sepse ata ikën. Parlamenti sot numëron 86 deputet, por mbetet për t'u parë nëse Kryeministri Rama arrin të bindë deputetët e rinj të bashkojnë votat për reformën zgjedhore. Yllisheu i LSI-s ka premtuar se do të ruaj pozicionet e opozitarit. Në opozit, normal. Normal qemi në opozit. Këtë premtim, Shehu e mbajti edhe në seancë, duke votuar kundër të gjitha ligjeve të qeverisë. Aurora Mara votoi pro të gjitha nismave, ndërkohë që dy deputetët e tjerë të rinj votuan ndryshe për projekt ligje të ndryshme.